Do të kemi një komunikim me korrespondentin e Euronews Kosovë Gjoci për të kuptuar diçka më shumë për vizitën e Escobar në Kosovë. Kosovë, mirëmbrëma, përshëndes. Çfarë ke mundur të zbulosh nga agjenda, nga vizita e Escobar në Kosovë? Ajo çfarë mund të themi deri më tani, Ilir, me atë sa kemi arritur të kuptojmë, vizita e zotit Escobar do të jetë 2 ditore në Kosovë, pra ai do të qëndrojë në Kosovë të mërkurën dhe të ajtën, ku të paktën deri më tani për atë sa kam arritur të konfirmoj, po them jo zyrtarisht, do ketë takime me dy liderët kryesorë. Nesër në orën 10 do ketë takim me presidentin e vendit Vjosa Osmani, ndërkohë që takimin me zotin Kurti pritet ta ketë ditën e ajt, kohën ende nuk dihet. Por ajo çfarë mund themi duke pas parasysh edhe komunikimin online që ai pati me disa media nga vendet ndryshme të Ballkanit Perëndimor, sidomos vendet që do të vizitoj në këtë rast, para se të nisen për Prishtinë, një nga pyetjet e lirisht edhe faktin pse nuk e viziton Maqedoninë dhe përgjigja e zotit Escobarit se situata në Kosovë dhe situata se përket çështjes së dialogut Kosovë-Serbia është serioze dhe kjo është arsyeja pse ai ka vendosur që këtë herë të fokusohet tek Kosova dhe të kaloj 2 ditë me takime në Kosovë, ndërkohë që Maqedoninë tha se do ta vizitoj tek pas zgjedhjeve sepse sipas zotit Escobar ata nuk duan që të jenë atje në një periudhë ku mund të ketë po them deklarime të ndryshme se SBA-ja mund ndikojë ose jo tek zgjedhjet që po zhvillohen atje ose që pritet të zhvillohen. Kosovë, ka pasur një takim online me gazetarët. Ke mundur të shkëputësh ndonjë detaj? Sigurisht dim që do të jetë procesi i dialogut tem diskutimi, por gjithashtu edhe dinari. Është thënë diçka më shumë lidhje me to? Është në gogja shumë, po them në këto dy aspekte, Ilir, edhe pse them drejtun e përcola në tërsi komunikimin që a i pati me një pjesë të medjave që normalisht janë përzedhur nga ambasadat përkatëse në vendet e Ballkanit Perëndimor, po pati edhe kolegë tanë nga Austria që ishin pjesë e këti takimi online, ku them drejtën një pjesë e madhe e ti ishte, po them, ju dedikua paka shumë Kosovës, dialogut, ndoshta ajo që un arrita që të nxjerr paka shumë disa nga mesazhet kryesore që dolën edhe normalisht nga pyetjet e kolegëve tanë aty, ishte zoti Escobar e përmendi faktin që në fillim se dialogu si proces momentalisht është një moment kritik dhe se si më dhon rruga për zbatimin e dy marrëveshjeve kryesore në këtë rast marrëveshjes Brukselit dhe asaj të Ohrit sikur ka ngjecur dhe problemi që ndron se si të rikthehemi prap tek rruga që do duhet të ecim përpara që të dyja palët në këtë çështje. Po ashtu pati thirrje që në fillim tek të dyja palët që të sigurohen që të mos marrin vendime apo veprime, cilat normalisht do të cilin eventualisht ndonjë tension të mundshëm, qoftë në veri të Kosovës, qoftë në pjesë tjera të Ballkanit. Paka shumë me përmendet jo për foli sigurisht se dinari ishte një nga çështjet që ai më së shumti do të thoja i kushtoi rëndësi dhe normalisht e përmendi faktin që nuk e kanë problemin me legitimitetin e rregullorës së BÇK-s, por e kanë problemin me mënyrën dhe shpejtësinë që qeveria e Kosovës ka vendosur që ta zbatojë atë, duke mos ofruar shumë alternativa, them drejtën për serbët sa i përket çështjes së këmbimit të dinarëve apo ndihmave që ata marrin nga Serbia. Normalisht një pjesë e rëndësishme e deklarimit të tij kishte të bënte edhe me marrëdhëniet aktuale që SBA-ja ka me qeverinë e Kosovës. Dhe kur po e potencoj këtë Ilir, po e them edhe drejtë sepse zoti Escobar që në fillim të pyetjes që lidhej paka shumë me çështjen e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe SBA-s, përmeni se marrëdhënien ndërmjet dy popujve dhe dy shteteve nuk kanë asnjë problem. Por sipas tij problemi që ndron te një mungesë ose si më thon vështirësi komunikimi që ata kanë momentalisht me zotin Kurti, çka sipas tyre kjo çasje dhe kjo sjellje e zotit Kurti normalisht që po mundson atyre deri diku jo vetëm ndihmën ndaj Kosovës në shumë aspekte, po mundson SBA-s edhe si më thon lobimin tek vendet që nuk e njohin Kosovën në këtë rast, sidomos për 5 vendet e Bashkimit Evropian, që pastaj do t'i hapshin rrugë shumë më të lehtë për shembull antarësimit të Kosovës, qoftë në Këshillin e Evropës, qoftë në NATO, qoftë në rrugë tjera euroatlantike që do duhet kalojnë Kosova, por që këtë rast përmeni sakt Këshillin e Evropës duke pas parasysh Kosova me tën që të bëhet pjesë e këtij organizate, kësaj organizate së shpejtë ose të paktën pretendon se mund ndodh edhe brenda këtij viti.
Normalisht ai përsëriti faktin që dialogu është vetë një mënyrë që duhet gjindet një zgjidhje dhe se pavarësisht që ju kërkua ndosha që edhe Bashkimi Evropian ndosha dhe Shebaja të ke një varlej qasje me arbitrare, pra të ke një qasje prej arbitri në dialogu në Kosovë-Sërbi për faktin se mënyra se si ka shkuar deri më tani nuk është se ka treguar shumë sukses. Zoti Escobar tha një gjë tillë është bërë. Qof me ofrimin e marrëveshjes e Orit dhe Brukselit që realisht deri diku e pranoi se kanë ardhur të gatshme apo edhe rasti i asociacionit, statusit të asociacionit të komuna me shumicë serbe për çka normalisht edhe kësaj i kushtoi një rëndësi pak më të veçantë, duke thënë se është urgjente nga pala kosovare që të ecë tutje me themelimin apo me dërgimin paktin e statusit të asociacionit në gjykatën kushtetuese për të vlerësuar, sepse sipas zotit Escobar realisht po them ecja tutje me çështjen e asociacionit do të gjente zgjidhje pak a shumë edhe çështja e dinarit, por po ashtu përsëriti edhe një herë faktin se ky asociacion në asnjë formë nuk do të jetë një Republika Srpska 2, nuk do të ketë kompetenca ekzotive, po thjesht do të jetë një mekanizëm që do t'i ofrojë shërbime më të lehta komunitetit serb në Kosovë. Paka shumë i lirë këto kanë qenë ndoshta ato pikat kryesore që i ka prek zoti Escobar gjatë këti komunikimi me mediat që pati normalisht mediat nga Kosova, Serbia, Maqedonia, Malizi, po edhe mediat huaja kryesisht me sa dëgjova nga ana e pyetjeve kishte edhe kolegë tonë nga Austria, me që një nga vende që do vizitoj gjatë ti turi vizitash në Evropë është edhe Austria, pra Vienna. Mirë, Kosovë do të prezim gjithashtu edhe se çfarë do të prodhojnë takimet me personalitetet më të quarat Kosovës, u kam parasysh presidenten, ndoshta edhe kryeministrin. Për momentin faleminderit për gjitha informacionet.